Edhe kemi mbrit e gishtat. Në shkollën ruse, pej ditës parë, mësohet pozicioni i dorës dhe ata spjegojnë, those kjo është një kish dhe këto janë shtyllat e kishës. Do më thonë, këto janë shtyllat cilat bone urxun, u thyn, e gjithë kisha kolapson. Do më thonë, ata e dhënë rëndësi të madhe që rashëndom quhet ky term, që kjo mos mu thy. Edhe kanë drejt për shkak se ky është vendi me cilin inicohet lëvizja e gishtit. Krahasim me shkollën e vjetër që fatmirësisht rost nuk e kam pas për shkak se piano s'ka ekzistu në atë kohën kur në Evropë ka ekzistu shkolla e vjetër pianistike e cila ka përdorur më shumë gishta. Rost e kam pas fatin që menjëherë me adaptu shkollën e vjetër gjermane dhe me avancu në nivelin që është sot. Andaj ata e mësojnë që gishti lëviz nga metakarpali i tretë, do të thonë, e jo nga i dyti. Normal, gjithmonë ka përjashtime prap peceki për shkak se literaturë ka vepra të cilat e kërkojnë edhe forcën ekstreme të muskujve fleksor, e cila të obligon me dalë në këtë pozicion, por ne jena të folë për 90% kohës, 95% kohës, çka duhet me bo dhe çka s'duhet me bo. Do më thonë, ky pozicioni i këtij gishti duhet maksimalisht të ruhet, edhe nëse gishti është drejt, që zakonisht e shohim te shumë pianistë, prap kjo nuk thehet. Momenti që thehet, humbet kontrolla nga shuplaka dhe pastaj kontrolla shkon këtu, ekziston rreziku mu shtrëngu edhe nyja, do më thonë, këtë ideja e funksionimit të gishtave është që të inicohen nga nyja e tretë, aty ku fillon gishti, do më thonë gishti fillon qëtu dikon, shumë ma poshtë se që mendojmë, dhe ndërsa nyjet tjera i japin stabilitet. Kjo nuk do më thonë që këto duhen me qenë shumë të lira, këto e krijojnë stabilitetin e gishtit për me mbajt strukturën e pjertë. Do më thonë, jo të thyn, mirë po të pjertë. Sikur shkopi i peshkatarit që fillon tu zgjat falanga, shkon ma poshtë, edhe dikur bëhet si një hark, ashtu edhe gishti, pozita ideale i gishtit është hark. Do të thonë, funksionimi i duhur i gishtit është kur ai gjendet në këtë pozicion të harkut. Normal që ka përjashtime, po këto janë dy, kjo është mënyra e rregullt e pozicionimit të gishtit. Tash do të flas për dy mënyra të artikulimit. Njëna është me majën e gishtit, e tjetra është me pjesën e butë të gishtit. Do të thonë, ajo me majën e gishtit krijon një tingull më të kristalizuar. Ndërsa kjo me majën e gishtit krijon një tingull më të butë. Do me thonë, nuk di sa mund dëgju kjo prej mikrofonit, por nëse dojmë brilancë,
dojmë brillancë, i kemi gishta të ma të pjertë, për shkak se gishti duhet të luj me majën, sipërfaqja duhet më konë sa ma e vogël për me dhonë tingullin ma kristal. Ndërsa që se dojmë tingullin ma gjanë, ma të ëmbël, i bim me Nuk po them që kjo duhet mu luj qështu, se Mozarti luhet me ma shumë me tingull kristal, por vetëm e mora si shembull krahasimi, nuk e di tash a ka mu ingjisu qysh duhet në audio, do të thonë shembull krahasimit kur herën e parë tingulli është ma i ashpër, ma i qartë, ndërsa në dyti është ma i ëmbël, ma i gjanë. Do të thonë këto janë dy mënyra të artikulimit të gishtit, asnjëna nuk është gabim, këtë varet prej kontekstit, ku përdoret dhe qysh përdoret. Dikush që i ka gishtat e trash, nuk ka me mujt kur me nxjerr nashta atë tingullin kristal, shembull tipik ka qenë Rubinsteini, i cili ka pas gishtat shumë trash, edhe për atë ka qenë i njoftun për atë zonin, për atë melodinë e tij, frazat kënduese të tij, për çka ka qenë i njoftun në shekullin e kaluar. Përveç talentit që ka pas, atij ka ndihmu shumë gishtat e trash për me mri, për shkak se sipërfaqja e goditjes gjithmonë ka qenë e trash, për shkak limitimeve anatomike që i ka pas. Ndërsa ata që i kanë gishtat e hollë, e kanë ma vështirë me nxjerr tingullin këndues, për shkak se i mungon sipërfaqja. Qoftë edhe kur e shtrin gishtin komplet, i mungon sipërfaqja. Siç e the, ka dy metodat, nuk janë asnjëna gabim ose e mirë, këtë varet prej stilit të pianistit dhe normal repertuarit cilin e përzgjedh për me lujt. Dhe secila përdoret aty ku ka nevojë.